Gjatë ndërimit të viteve, Big Market organizoi shorteun më të madh në Shqipëri me plot 2022 çmime dhe kupona për blerje falas. Çmimi kryesor ishte një apartament 2+1 në Tiranë dhe fati këtë vit ishte me Alketën nga Lezhë, apartamenti ndodhur në zonën e Freskut. Ju dorëzua sot Alketës nga presidenti Big Alp Group, zoti Ilir Saliaj, dhe përfaqësuesja e Big Market, zonja Elona Andreca. Zonja Andreca u shpreh shumë e lumtur që Big Market ka në gjirin e tyre klient besnik si Alketa dhe eftoi këtë të fundit të jetë pjesëmarrëse në shortet dhe ofertat që supermarketi më i madh në Shqipëri mundoson rregullisht. Faleminderit, faleminderit juve. Jam shumë e lumtur. Jam një kliente e rregullt e Big Market dhe fati ra që unë të isha fituese e apartamentit. Një falënderim të madh edhe të përzemërt për Big Market. Faleminderit ju që më zgjidhni. Big Market nuk do stopoj me kaq, do vazhdoj me fushatat të tjera vijuese, duke gëzuar çdo qytetar, çdo konsumator që beson tek Big Market, që beson tek artikuj, tek zgjedhja, sepse Big Market është big. Di çfarë zgjedh. Faleminderit. Tak zorzi. Ndërkohë që emocionet ishin kudo gjatë këtij dorëzimi, zonja Andreca lajmëroi se këto shorte do të vijojnë për të shpërblyer dhe për të qenë sa më pranë klientëve që zgjedhin Big Market. Si çdo herë tjetër, edhe këtë radhë, shorteu i Big Market i ka tejkaluar të gjitha pritshmëritë, përveç dhuratave të shumtave, blerjeve falas që kanë përfituar klientët tanë në të gjitha pikat Big Market në gjithë Shqipërinë, apartamenti bërriti në Lezhë, dhe ja ku jemi sot këtu, të gëzuar, duke gëzuar me klientën tonë, duke i dhuruar këta apartament edhe duke e falenderuar për besnikërinë, për blerjet që ka bërë në pikat tona. Ta gëzosh. Fitoni sa më të lumtur dhe faleminderit që na zgjidhni.